șcula goști în betivrima. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Adă ciumă șta polau, comarița vien vădau. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Gjithve. Ja kur i takohemi si në çdo të shtunë nëpërmjet ekranit kombëtar Vision Plus në teatrin tuaj të humorit Al Pazar. Mirëmbrëma Goni, mirëmbrëma. Ja, ndryshe e kemi filluar me atë entuziazmin e një muaji të bukur, nëntori të kuq, nëntor festash dhe nëntori bardh, se është ajo dita e përqafimeve, më vjen shumë bukur. Ditë e bukur, po për ato këto ditë të shiut, atë më ndonë të vërtetë. Na përmbytën pak sa. Pa, pa. Du, Goni. Më thuaj, Inger, më pyet për çfarë do duash, sepse jam disponibël për ty, për publikun në sallë dhe për telespektatorin. Tani se un kam bër gati kështu disa pyetje që kam nevojë të marr. Më thuaj, një lloj informacioni kërkon dhe. Një lloj informacioni, po. Më thuaj. Çfarë mendimi ke për vendimin e kryeministrit që cilë 36.000 po, refugjat afrikanë? Qëfar që problemi? Qëfar shqetësimi ke si e futur në këtë korin e këtyre resorave dhe laraskave të opozitës që hidhën dhe protestojnë gjoja së një që ka ndodhë? Oh. Asë gjithë që në ka ndodhë për indjet. Ne ja kemi borgjë Italisë. Italisë, po vetëm Italisë, asë një shteti tjetër. Po pikërisht. Po pse në këto momente që Italia po mbitet nga refugjatët, ne si thua ti, mos i ndihmojmë të sjellim edhe ne. Ti themi, eja, sili këtu, pra e thënë më sakt. Po lezoja një mikun tim, gazetar, publicist, moderator, pedagog, Luti Dervish, është një pesa të like shumë simpatike. E lezoj me ëndje, edhe kështë shkruaj të rai. Përse Shqipëria mos jetë thembra e akilit të halleve të gjithë botës? Dhe s'ka si një gjithë të keqe. S'ka si një gjithë. Pse do thuashti? Marim tani konfliktin Izrael-Palestin. Pa. Po vritën njëre singer. Në qoftë të se, Shqipëria në këto momente merë 2.6 milion palestinezët që janë të Gazës, i sjellë Shqipëri dhe shtrien nga Vlora deri lartë në Shkodër, një gjithë ulësirën përëndimore. Shpëton Izraeli nga lufta? Shpëton dhe Palestina? A dhe kjo do quaj, si e ka jo, ripi Gazës. Ripi Gazës. Ne do t'a quajmë ripi Gjizës. Këtë një në... E kupton? Në Iran, luft pozit, opozit. Opozit në morëm ne, i kemi në manz, iranianët, afganët, pse ne s'kemi qënë si afganët dikur më Inger, dhe ja sot jemi, pra ndaj unë mendoj që Shqipëria ka gjithë aftësit të gjithë të zhidit gjitha këto problemet, pasaj ne detyrojemi Amerikës i detyrojemi, dhe pra ndaj nuk asë në gjithë keqe, letë këtë refugjat gjithë ande njerës, janë dhe ata, nështë do të cep të Shqipëris letë këtë refugjat. Po mirë më goni tani, Shqipëri ka që vogël. Të zgjidh gjithë këto hallet të mëdhaja? Ua, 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 po më habit. Ua, Inger, po më zhgënjen, më zhgënjen. Shiko, me një fjali. Ne vërtet jemi një pulë me bythë të vogël, por e bëjmë vezën e mave. Edhe jemi dhe një qikë racist në shqiptarët. Racist ne? Po, racist. Ja, ja. Po, shiko. Pse, ur? Se realisht të lojë racizmi ne kemi ndjerë për erë të parë në, me Greqinë. Për shumë, ishte një moment ku në Greqi, kur i thosh në rathuaj në një gjë për të qeshur, thosh aji Albanos. Dhe qesht e Greku, me ne, kupton se ne vinim nga një varfëri, etjera. Dhe e një ditë për ditë është për shumë përdorej në formë barsalete. Greqia, vendi më demokratik në botë, ku ka lindur demokracia, harmonia, ku janë njerës që të zgjasin një dorë, të afrojnë, të fusin në shtëpi, etjera. Por vjen një moment, thot që, vjen kjo marrëdhënia me emigrantët, me refugjatët. Edhe ne në shtëpinë tonë, tha ai, dhe një ditë Razilia. Hap derën, shikojmë një burr aty si ne. Oriste, i thonë, urdhro. Edhe ai, kalosa zvrika me, tha, mirë se ju gjetëm. Ah, thot, nga je, thot, unë jam rusopond. Pra ishte grek, pra që jetonte në Rusi. Urdhro, brëndaj, i dham për të ngrënë, i dham për të pirë, ula, u shpla, dua dhe punë, tha, i rregulluam dhe punë. Në i moment, pas disa kosh, a i tak i ktheu syt nga motra e madhe në shtëpi.
I tha, qëfar? I tha, ai. Njeri, të njaj. I mbyllën si nga tha, hajde tam, s'ka na një. Pas akosha dera përsëri. Shikote të kësyri magjik përsëri një burë atje. E hapëm, oriste, a i hiq. I tha, polonez, tha, ishte polak. Polak. Hajde ta, se Greqia, edhe, ne të hapim derën, tha, i bëndë, e fut, i brënda. Ha, i dam për të ngrënë, për të pirë, e u la, u shpla, do në të punë, i gjetë unë e punë. Po e mirë të vetën polaku, pas akosh, polaku po këthen dhe sytë nga motra e dytë. I tha, qak dhe? I tha, e për tani, vjen kërkonda, kjo është, e? Kollë qifte me rigori, themi ne, por a majnë bjullë sytë ta i, dhe, punë e madhe, s'ke qabën. Pas akosh, rra dera për sëri, zile, po, zjatë të sinu ma gjikë, s'kish njeri. U këthe për sëri, bje për sëri, vetë për të dera shikon, isha i pijuk i vogël, kaq, filipinez. Po ti, tha, një, da, që tamu të kërënjë, ka të këtë amë të kërënjë. E morën, këtë linda, e lanë, e shplanë, i dhamë për të ngërënjë, i dhamë dhe dhe punë, pasa kosh, këtë dhe sytë nga motra e tjetë. Filipinezi. Qa dhe, da? Në të një, më kërënjë, kërënjë. A, da, po këtë durojt kjo dhe, nuk durojt, me i tha të, da, ne jemi një popull i gjerë, da, se në fund fundin njerës janë dhe ata. Pas ta ishim duke ngërënjë, tha, në shtëpi, u qëqyë dera, hyrë një ala me djali, një të kapur motrën. O? Pas ta i tha, dua buke dhe punë, tha. Qa ishte, tha? Alvanos. Qa u të në thala si qeshë di. Ishte një racizm që unë e kam djerë dheri në ashtin e kockës, por jeta dhe realitetet bëjnë që ja, më në fund dhe ne shqiptarët duhet të kuptojmë. Dhe bota gjitha në lëvizje, në qarkullim, pra duhet kuptuar, jo racist. Jo racist. Sa bugre, ta shqiptarë. Më duke si kurë, më duke si sytë me gjo. Po pra, mua, këtë të theja që më bërë për qarë, goni. Gati, pa, përse, si të duka me të të folërën time? Po, si mund duka, goni? Si e dirama? Isha si e dirama. Si e dirama. Tani... Ma përqehu shumë, kjo që më the. A talëm se u bëm si parlamenti këto ditë? Talëm të këmëmorja? Më kalëm edhe në parlament tani? Mirë kemi në këmë dhe me jo me karigës, dhe mërë edhe karigën. Dako, katere. Talëm të këmëmorja. E thamë më tepër që edhe në shqiptarët nuk kemi më pak racist. Domi. Me qëfar do të... Me qëfar do të anisim? Me do të afillojmë për shumë me lebrit. Lebrit terapje. E që tu a e vra, rjerë vete, me babon dhe bijon, dhe me qeqon. Po, kush e di qa duke bërë ata? Mua, mua. Urdro, e mua, mua, mua. Në të më shmërë si reflemi mua. Në ndjekim, lembrit. Ma hërë, do me thënë, e? Sa hërë, qëqo? Sa hërë? Ashtu atu hanë të tërve një nga njët, gjove, o me ty bërbur, ja qëto. Bëzir, bëzir, mire këti do në hani, si s'do në hani. Me dhe me magre një ushtarëti, baba mua, ha? Në ashtina i mund ty do të hatë. Në që hasë? Do të hatë, do të hatë, do të... Eqë mu pofti, sër këta. E burek, po ha, po ha. Gjoz një aty. Më do kutiqkat, e dru. O, Bijo! Bijo! Ikë ku kali qeqos! Vate! Ja hëngra kali! Shejtan me brirë, shejtan! Luaj aty nështë, ha? Mua, mua, mua... Po kure ke me ka qef, po haj! Mua pëse më për? Je huonë, Bijo! E po, Ilir Beqajt bët fala, babo! Të erdi fundi qëra ta. Ti më mëdhjo derën mua. Po u të rrëka dritarja, i vratë. Por që shë? Ashto rrëni ju, ashto, se keni zakon ju të rrëni nga dritarja. Të rrëni, po qësh? E, si pune majmunit. Nësa burrat, burrat jesi më gjade, e rrëni nga derat, gjove. E, rrëni, kësh mua, se në ashtë ti fillon a i revolucioni jo në pak thim, ka thënë mreti jo, sa liberisha. Mua, mua, që që? Mreti thë... Mreti thash. E po të, nuk të vje që i thua mreta ti. Po si, po si. Se rurinë mos dhe male, a ku të rinja, vajtë dhe në bërgunja, ku të rinja, bërdi të mojë me dhe male, a ku të rinja,
Vosho vokimu vici hune guderi. Na, qeqo, na. Ha, babo, ha, se të bën mirë, ha. Qeqo, vate Saliani, për fit. Mua, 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 mua. Magre Saliani, ha. E, e dëpa. E, po, nashti, mu... Mun kos do të ha, babo, bla, ja të qoq. Ja të qom, ha. E, po, shtyeni me noj gjë, mos hani tha. Si do i shikoj bota, do thonë që kanë qmasës. Thash që do t'ha kos. Thash. Ja urdhro, tiku, torja. More vesh. Mora thoj. Tiku, tiku ta o bala, tiku. Unë ta u lantin e ka mi, kore që qo. Më ma bëj mua këtë. Bigjo, bigjo. Shikon që këtu nashti, që edhe ti bëj. Urdhro këtu. Po, thu me ka zbardhë në nashti. Ashtë? Shejtani e bri. Baboziu, baboziu, gado vesh të ashtiraj, gado vesh. Ja, këtu, këtu. Ma ruaj mre treshe se to qasa rashtiraj, to qasa. O, që që? Unë jam burra e vratë, nuk mere me gratë, ha? O, e tjo bëgjo, u jam burë, thot. E burë, thot. Edhe të shejtani. Shtë të pëllëcati, është burë, thot. Po që burë e ti, është mua burë. Po jo i përdojnë informatë si figura, Imran, si ato matriosh katruse. Lepe, aga, lepe, kotë hajë, ku të djekë, lepe. Jo po, po të marrë dorë të ty, ashtë. Po luaj, papo se do të vifuni, po luaj, hajtë. Po ati vifuni, mua, e di shtë të bëjnë ashtja, po jo. E di shtë të bëj, unë të zë aty ku të hajë të guzuman, e mo të marrë që me firom, dhe gjove shejtan, dhe gjove. Nga shkine, u të ha këtë, e ti më ha mua të. Nësa këtu, jo. Tu më ha prap ti mua që. A të të kolofizu? Me shjeti. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar, po luaj shushuj, luaj se s'ke gam betër. I të bachat, gjove. E që keni këtë lojat, rarë. Ma hëngra ta, hëngra sta, hëngra. Hajde, në i spathi. Tjo të këdëp të dive. Vo të këdëp. Vo, bijo. Të këdëp. Bijo. Po të shëllë e geti, a të bëj. Lëre këtë lojtë, nuk me vështë a kjo lojtë. Ja, këtë të më mbash. Shëllë e ge, pa mbushur mon. Jepi. Shëllë e ge, pa mbushur mon, moj shëllë e ge. I ku gazbardi, qeqo, bakte. E hëre. E hëra, qeqo, edhe në ashti, bërë mirë të rua që të mërë të reshën, dhe gjove, se i këpo i vje radha. Ure, qeqo, e se lukët ka pjotru babu aty a i vrarë. Këmani për mërë të reshën ashti juve, he? A të vokëshinë, apo këtë zhupën me që e kemi këte në krahina të. Se Gjozi... Iku, nuk është më në parlament, që se ajo unë zirë të përgjelesh e përjashta. Ajo unë zirë të ju, ajo ju bëtë e dhapju, por. Në shtire, po të lëviz të u, jah, këtu ti më hamre të reshën më që. Se grisë të tashë. Po dhe po të lëviz të u, pra ma ati. Po si remiz më duke do, baba blaj. E qështë remi, e vërë? Remi, ja, shife. Pa dale. He? U të ha këtu... E ti më ha aty. Mua, mua. Ure, bigjo. E po bollu më lachita, e vrar. Bollu më lachita se në tërbove në veshën. Nuk e shesh më bërë i shitanë. Dole më remina shti. U është mi, u e komarë. A të presta jo palta, gjove, palta trafë. Ha, da, borë, rukjani. Ja, në pe bigjo, dhe shtina, ja. Po, unë, lojës teatrë, dishtë do të bëj, do të ha, jo vetëm ty, po do të ha mre treshe, mre te shkesh, gjithë do të ha. Gjok të ti. Por, ti, mre ti tim, ti ruash bishtin, zotote, gjove. Po, edhe ti, mre ti tim, ti ruash kalin, ti ruash. Që, jesh e rritur shko këtë kalit. O, bigjo, po qke e shita me bëj, qke? Po, kjo nuk është loj për ty, o, bigjo. Kjo do mënje, bigjo, do mënje kjo loj. Rria ty mlaqit tu atë bëjti. Shejtan, do të maqit. Kje mëne ti, bigjo, qo vrash ti, e vrash. Na, shu, e? Ashtu, për si. Po, papo. Urdo, bigjo. Po, që qo. Ha, ur, ha. E kjo loj. Kjo loj nuk do më. Kjo loj do bëth. E ju ju vjetë më shumë bytha se sa goja. Ashtu të ljumë, të bigjo. Ja, këtu bëj këta. Se
se bëthen ose meneren, më saktë. Di për çka kanë? Për të qepur na dritarja si majmunët. Jan burra këta. Ja shush e shon, ja. Ja foto ju lë miu, ta bëj Shqipëri sikur është një lopë e madhe e ta milli si doni e kur doni ju. Po na shtinaj baba vllai, na shtinaj do ja djoni Krispë doktorit. Do ja djoni Krispë doktorit. Ja kaq. Doktorit. Eure. Ora çaço, se ke dhe emrin ai vrar. E ke dëgjuar atë këngën? Sharku qeqe o s'leqe leqe në gjep mban 300 biqeqe. E shumë. Shto ka ardhur dhe Amerikani përsa liberishtë në shti. Po ta shoq, që dhe vej halish. E dy biqeqe kisha fte. Ka fjellë Amerikani biqeqe trinj. Trinj, akull, akull. Akull, o. Tringo trinj, ka shumë. Me dhe meko bigjo lajnë ashtiraj larte, poshte, poshte, larte. Shatit në përta që bje dalile bukur. Po që qërë? Çka? Do bëft babua. Se un vdes për Dalinën. A shiva. Ja marru, ja marrësh. Shatit në për të i bie Dalile bukur, Dalile. Fusta një që mirdera, Dalile bukur, Dalile. Shala që të rëzëllinte, Dalile bukur, Dalile. E në përëndra se që më shtrinje, Dalile bukur, Dalile. Në përëndra se që më shtrinje, Dalile bukur, Dalile. Hajde gaz. Hajde paqit. Lasja të pretë, ma dhe shpirtin e të të zablokë, marua, marua. Vazhdon telenovela e familjes Korçare, të cilët kanë shkuar për pushime në Vlorë tek familja Vlonjate. Vazhdojnë bomat, vazhdojnë ngjarjet, por çfarë ndodh sot? E ndjekim tani. Kja t'i brenda Romsin time. Ne kështu ju themi në kosh njerëzve shkurt. Ohu! Romeo, Romsi. Ne kemi një shok, bre. Romsi në bajame si mbledh kanam. Që kështu ju themi në Romsi. O, ti li më mërzite tani. Po cej, bre, qarë bera? Po ti nuk e kuptuar një gjo, shpirt. Po qarë? Ti e Romeo, edhe unë jam Julieta. Po te unë jam Romeo, me. Po! Po të kishe Romeo më brenda, ti. Vazhdo, po, tani, vazhdo. Me direkt, ne. Vazhdo, se sa ka vyrë në gjëndje. Lita! Gjulke! O dil, bre, të mnesa më stashi, dil! O til, je ke seriozisht, ani? Po të bre, qarë? Më pita tu se po vipos. Po të bre, unë shumë miri, po forma, ta shi me me ta shuri. Po Gjulka, Julieta! Po mirë, bre, që unë të thash, në shkurt këshu ju të rasim, pasaj unë si jam aktor me zemra i me me me. Po të mërzitur shumë, tili ti nuk më do mua, fare. Po, si me se dua, po unë nuk jam aktor, bre, shpirta bejta mama, thua, ti edhe i bejun si e do ti, se qartë bejun ta shi? Shiko, tani. Është tragedia Romeo dhe Julieta. E, mora veshëm këta. Unë pikupën me helmë, sepse prindrit e mi nuk me lënë që të martohem e ty. Që? Qërë kanë ata me mua? Unë të dua ty e qërë kanë ata që problemë? O, Tili, është tragedia, pra, nuk është se kanë gjithë prindrit e mi me ty. Shiko, tani. Unë pikupën me helmë. Edhe? Edhe ti vjen, edhe me ndonë që unë kam vdekur. Edhe e pinë edhe ti helmin. Qërë la thosin? Edhe vdesi për meje, po. Hajde, tani, të provoj. Shpejt. Hajde. Unë jam e vdekur. Julieta! Julieta! A, do pjellin. Dhe i tiri të samës. Julieta! O, mami, po qa bën, o mami? Qa bën, o mami? Qarë kemë? Po ta prishtë e prove, o mami? Po beprova për Romeo dhe Julietën. Po prove, po vjeboj. Po fe është është Romeo dhe Julietën. Po vjeboj. Gjeni, tashë, stotë. Pushoti, jore, pushoti. Aman, mos fol ti se ti na bën të sheshim sa herë që fletë e hapa të gojen. Qe pe gojen? Po mirë, moj. Po këtë gjete për Romeo. Po te, unë shumë mirë, bera. Qe pe ti, ore, se të mbyta aty të vrava fare. Po pse, o mami, qëfar ka Tili? Unë e dua Tilin, edhe me zi po presi të vim prindrit e Tilit që ti kërkojnë dorën për martes. Jo të më fusi në dhe, o të fut mamaja në dhe ty, moj. Qarë thua ti, moj, po kërkojnë djemë dorën, moj, nuk kërkojnë tupat. Pse që ka? Mu largoti se të prava. I këme unë da presë të shpisë të adrekët, tash. A të përshë, a të përshë. Të shpisë të adrekët. Gjokë ti, a di u se ndoti po, që ati bërë që nuk kam zë, bërë vesh. Mami, qofë se unë, nuk martohem e Tilin, do vras veten. Avash, me javash, sa që vrave për ata dy të parët, po bolë, se lenam.
Mu shdukti, mu largohet e ti se të vrava, a? Qaj ke përqupës, ore? Qaj ke përqupës? A të djemë me qëri komber? Tani të shduke mu, në? Tani shi imbarova unë të gjitha punët me tilin. Tani të shduke mu! Oh, ka ke përqy! Ka ke përë, moj? Ka ke përqy! Edhe njerë, qëar ishte kjo? O, 97, ku je? Ku je? Qëar ke përë, moj? Qëar duhet për kjo imbarova? Imbarova, mami, të gjitha punët. Do me thënë, ja të pritë të shpjegoj. Ishim një ditë neve të dhoma? Ish! Edhe përveç se më mësoj kitare? Më pyeti, e pyeta unë do me thënë tilin, i thash, qëfar do ti, më kërko qëfar të duashe, thash me që më mësoj gitarën, se ne ju më kemi një mësuar mua që t'ja kthejmë. Vazhdo! Po, edhe, a i zdinte, edhe unë e mësova. E mësoj që të përra kjo. Mitu, angjo, ma vrija, fuaj, mitu! Do ja kthej anderi. Qa ti bëj që di not, fuaj, më qa ti bëj që di not, fuaj! Jo, qepe ti, ore, qepe se më bën si ato gratë që më rinë në radhë, më shduk. Iku në boj dhe ti, edhe ti, më shduk tani. Oh, më shduk të ta, shduk e mu, në? Po, unë fëmija nuk e hesh, ka shta bësh dëmbin. E ke lënë me barore, e ke lënë me barore, zullap! Qërë bari, me di unë qërë barë, bashkë, se di unë qërë është bari, qërë barë. E zesa dhe sa do dëgjoj. Dara, se jam djali, jam bëlla, se s'pi verën as rakin, me një drojën bëjsh të fin. Be! Livni plaçkat, qa keni e qa s'keni dhe mu shduk një nga shpia, familje kurvarësh. Unë kurvarë? Po unë, po unë që ne kurvarë. Unë? E të mërshme. Qepen ju thashore dhe mu shduk një nga shpia, pirdhuni! Ti ke unë dherë në banjës. Ndaj! Mlidh platë qkat dhe mu shduk një ju thash. Po qërë ka... Moj me në lafos, qërë ka berë vakia, man. E bëra 97 vëndin, e? Po që... Ky, fytyr miu, më ka lënë qupën me barë, ma ka purdhunuar. Qfarë? Po! Po unë... Më mbaj, bre, të më mbaj njeri se e mbyta, bre, do të mbyt me këta duar, ja të zëra kur makin, bre. Po si s'ta le një vit të bëjmë plashti, që të morë maskara, bre. Po par vit, po s'ta ndoj që në ratë borshit, ne, bre. Po vit, mo, ata të sa milit me sopate, bre. Po dhe me vlorë, ma bere këta vazë, bre. Po dy dit kemi që s'bëjmë plashti, që të morë, ishë morë. Fërgjim, e, me, tregum të një, me që fare përdunove, të shpet. Bese. Më tregoja, babit, bese. Dale, ore, dale, dale. Si, ore? Juve ju kanë ndjekur nga të tëra këto vënde, ore? Të tëra me bari ke lënë ti, ore? Po, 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 ne se dinim me, po ka ka lënë me barë me? Tili? Ni me se dinim, se dinim, mërveshti, moj, qupën ti me ka lënë me barë! Po, po, Tili, pol mund të beftë, Daja, e shë e vërtet i kjo, po. Këti umre, Daja, se me barë, se pa barë, unë se di qarë është. Po, si o se di që barë, ti, mo? Po, ti bëllë e sytë dhe unë shove tje? Që qari diti si ato qenushkat e dajos në fshatit diti këllushkat? Mami Tilit? Babi Tilit? Daja? Ja, Daja e Tilit. Unë e dua Tilin. Edhe kam vendosur që ti kërkoj dorën Tilit për burë. Asë që pësë lëvisë! Shpetoni jetë! Do frimarje goj më goj kjo. Qaj me ti mo, qaj me ti o. Lëvis të thonë ja ku e ka të shoqin t'ja beja, a ju frimarje. Qa përri? Ma mërë e gruanë. E ba lëvis ti bë frimarje. E ba uj, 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 uj. Ma frimarje, ma frimarje. Jo, nuk ma mërë mua. Lëre se kur që zgjota e ta marri vesh që i kam bë frimarje, unë më ngop një kështu edhe. Në i kërëtër i fare, po ta. Ti si... O, moj zonjë, dhe sa do dëgjosh? Si e me më qafshë? Më shduk të një qmi duar, një qmi duar. Po, unë të shpëtoj? Poj, mama, stani, e ke bërë testin në shtatë zanis, apo jo? Po jo, mami. Po edhe në qëfë se nuk kam gelur, ne do të ndojmë prap, apo jo, Tili? Aha, po... Ndryshojmë atmosferën, në gjithë dështu në epazarën e përveç humori dhe të qeshrave, kemi knajsin të kemi dhe të ftuar special. E sonte, do të vi një mjike shalë pazarë. Njërë presim, Niki Selmanaj.
Dhe të vim tek momenti falënderimi dhe mirënjohjes të sponsorëve të cilët na kanë mbështetur dhe na mbështesin prej vitesh. Dhe në mënyrë të veçantë speciale perandorinë e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj, Birra and Bar, birr për mish të vërtet. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokën. Që në një farë mënyrë është kthyer në sloganin e Alpazar. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Se po që për interesit. Pastaj jemi në 50 vjetorin e ujit glina. Ilaç. Një jetë me ju, 50 vite. 50 vite, ilaç. Dhe me kënaqësinë time më të madhe, edhe pse nuk kam ambis, makaronat Misko. Makaronat më të shijshme në çdo tavolinë të familjes shqiptare. Me mish viçi. Në neonane. Më fal. Faleminderit Agna Group që mbështet të Alpazar. Dhe mos harroni, jemi në ditët e fundit për të ndjekur, ndoshta unë do ta them show në 17 e 18 nëntor me mentorin, motivuesin Vasil Narçi, CEO i Agna Group. Është një super eksperiencë. Dhe më pëlqen një citat i Vasilit: dy ditë nuk i mendon dot gjatë vitit, të djeshmen dhe të nesërmen. Prandaj jetoni të sotmen. Puno, jeto, dashuro. Në për spitale ke, çdo ditë në spitaleve shkon. Se? Po ka zot lartëmi në Nxevojica, çdo ditë gatuan, dhe i hedh helm aty që të gjëhet më helmoj mua. Qa bon, nga skleroza shkon e han vetë. Ale, ale, që du njale, ale, nuk i janë të të popu. Po të shkem, qa ka ndodhur se s'po të marrë vesh as ty? Aq më ka zënë mua korbën, thua që më ka zënë, mos zënë të njeri. Më del gjumi natën dhe rinë në bythë, si kukulli të rënatën. Ha, më e se të kam si që pëntime. Qa ka ndodhër, ha, më trego një herë, ha? Jo, për ndryshë në kohën tonë, e nda një mendin do lidhe, që do martohesh e me njëri dhe zbe një këshu budalikë. Qupa me qupa ime. U martua me një nga krye vidi Kavajës. Kuptonë, qupën e kam vasur shumë të bukur. E të arshi që është nene tre fëmive, ti ke putësh kohën dhe... Po mirë, po burin që donë të katun arzë, nuk gjetin do një, si vetën. Ashtu e i... Ashtu e filloj jetën arë. Dhe ishte e fejuar një më përpara. E, me... Ka si pasaj se... Hajde me më... E... Ke ardhër, e? Po kam ardhër me përbuje, se vije, se të gjetë, ty më duke të shpja bosh, më duke... E, me... Kesh poshtë e kjo... Kesh edhe farmaci dhe klinik, të doktor Kamili kesh. Brasurum. A, mirë bërë. Brasurum, se nuk e di më me heqë një, më falë për shprej një diare, që të të themin, më të... Pa është dhe biroz, është dhe biroz, a ne po hajtë. Të doktor Kamili biroz, hajtë më e zëri Amerikës, hajtë, e more milin zero, si që të thash. Që do milin zero ti, me ju kese më ka thënë 3-4 erë. Do nga bërë sa petula pra, të thash që do nga bërë sa petula se më ka vajtë mundja keq. Ka thua me, do petula, pa qo pak, qo, e me qo. Liroja vendina nesa. Hajde me këtu, si do petula, ti më kërë 3-4 ditë që më kërkon petula. Moj se eshte a zane, moj e me borë se di që atë bëja po jo. Zarë, bo zarë, buri një Gjermani në Francë ku shkon dhe ti me borë këtu s'ka me mua. Po të zbarë thua moj. Po më hajt, mëse njërë jam dhe unë, më hajt, dua petull, hajt dhe ti bosh tani. A ne, nama mua, nama se i bëju në petullat, po nama. Lëra, lëra, se si bënd të si aneja, i dua të fryra unë të gjëra. E, i bëj të mira, se kjo i do të fryra. Që i përket të fryra gjëra? Ere mjeli tani shkona bëj brumin atje, hajde, mësë më trash, bythë mua këtu ullur, ri vetë këtu unë. Po së s'na bërë një gjë për qefë, moj, po vetëm me lafe. Hajde tani, he, le lafe, te, shtroj punë dhe ty, vetëm për të dukur. Jam për të nuset e sorë me... Po, kanë ditë dhe ato të shi. Po, ti me vërëme. Ha, me zërë. A mu bëfë, mu ku bani qenit, mu bëfë shtigjove. Shërkim. Po, motrës të ndë i mba sekretet ti. E, sekretet? Po, qupa jote, ka iku në buri në Itali dhe ti nuk më thua e mërvesh në bota unë. Shta fame, po... Këtë të vetë thonjë, mu në grypë të të vetë. Po, ku shta fame? E mërë, vesh të eftikua të së bëjnë arketi. E. Po, la foq ati e mërë vesh aty fetë, në turpit madhë në gjitha lartë. Ta shka ka bërë vaki? Ftikua. E, ftikua. Si janë bërë të gratë e sot me këshu me anë? E, kështu. Pësë ku zotë du thuash një lapë se apit,
La Fozane? Un la Fozane. E la Fozane, ce vede la forțele de poș, cu ce motră încă tu? Vin te motra, eu te hap șpirtin la fose, trec un haldin, si motra motră. De tie disi am, se nu ca tu am motră. Tu ta them ty dhe marve gjus me Shqipëris, tu. E me kere anë, budullar. Mu am akuzon kështu ti me për lafe me. Gjus me ty. Ne njo, un për motrë ti me am puset. E di, puset je, po s'ke ka pak me anë. Ashtu, a? Mu bashk, mu ku bani qenë, mu bashk. He me më lojës tani. Pa thej në gjova poshtë, në qardu nga mua? E pa tjetë gjova unë që qupa e gjova isës, i bëri karburant i burit. Kështë i bëri karburant? I bëri burit karburant i ta. I bëri naftën, i thome, i bëri karburant. Po, du që makinë e ka italiani, tash me benzin, e për kjemë, përda thash i bëri karburantin. A po, zbrita poshtë, më janë, do t'i bëj ato të dy aftikën atë tjetër. Ti bësh, e t'ja unumëroj një nga një, takë, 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 shkana to me qubën time, më në, shkana to me qubën. Ashtu të bëftë, më ta t'ja bësh, po, iku me italianin, e. Iku me anë, iku. La burin me tre fëmi dhe këtisi. Mo si, ane... Rumi gati, shku nga bëj petullat. Qa thua me, qa thua? Do petullat aniti, që filloj telenovela, budullat. U, va kjo ora, Osmani të shumë, ane. Ti me ti, ti me ti, ti me ti, telenovel të thëmë sa gjuna ftesht ti dashti. He me kju që iku me tre fëmila dhe iku. La burin me tre qupa dhe krist. Zarë, zarë, vetë një zarë. Ane, të lutem, po volek shumë për qupën time, do iki dhe me mua s'puqeshme në këtë jetë dhe në atë jetën tjetër. Të lutem, jam në altë ashi. Shumë mirë ka bërë, moj. A nuk e do, mos të rime të, moj, të shkoj të gjej një tjetër. Ato që i do zemra. Ja shkenë sa dhe jetë a revolucionari. U du bështë të qështë bështë, një gjove. Po si me flitë kështu, me. Po la tre fëmi, me kjellën që kokë me budullat. Po pëse me ljetë fëmi, asilo pa bajgën? He? A shu është, me. Me, ma, për fëmin është, buqe. A shu është. Ti e buqe vjetër, pra. Ka të me, me burat e mi kam bërë, si kam bërë me burat e botës. E me kjo që e më lapotë më të rëmë të tani. Ka që e dhe? E me, ku shërë? Alo. E me, tu bëftu. Si? Qarë thua me tu bëftu? Alo. Qa ka me? E me, së ngele nuk e shfryrë si kulpu, si me kjo që... Qupa me, qupa. Iku me italianin e morë vesh. E pa i ka përzen italianin nga shpia të ashtë. E zeza. Po, pëse ma ke pëshej urta që ke qene martuar me tre fëmi. Mos të andjej fare. Fare mos të andjej të iki. E me pushati. Po mirë më budo laqë, fare është ka qupa jote. Po pëse me fëmi qaja qukulata që ti pëshej. E po qati. Ja thosh e italianit jam me tre fëmi. Ue, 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 korë. E zeza është gjeti me kyqe. Edhe ky ishte njeri mirë shumë, është qupa është një karino, moj mama, thoshtë, karino i mirë, thoshtë, shumë i mirë, edhe shumë i pasur. Ishin nga Toskana këta. Po prona pa fund, kantin vere, vreshta, të të të... Po ikin pas pasuris, ikin sot. Ashtu është. Pas ka gjithur lumë të rinë, moj, pëse së tua, ti të rria tje, moj, me pasurje me... Avashti me të këthet e buri vetë, të këthet e fmit e vetë, e pranona i bojua. Po, të shishtë do bëj nga... Po mi, në gjo, në shi në qy, pse iku në qy? Kush? Në qy nga krye kuqi. E ri, po vidit me vidit. E me vidit, e dite unë, po jam rëshqet goja flasë në rëshqet. E ta shi se qa nuk në një gjithë. E me gjithë. Shkiluar vinë të dorë mbi qupën. Po, e dende dhe... Ta e kërtjarë, ta budu laqë. Me vrave, me gjithë. E me letë të rashë. Po ju vinë dhe fort me anë e fort u e? Budu laqë ke drejkit. Po mire ka bërë që paska iku pastaj. Mire ka bë, zarë boj i drejkit. Ja lado tre fmita t'i kolopane, ha? Kush është me? Alo? Kush është me? Vendri. Kush dhjel? Alo? Po, më vini fola. I fola, i fola, sa? Ktheu shpet, i thash. Ktheu në buri dhe në qupat, i thash. Jakshu, i thash, i bërtita, biles. Ha? Po, do t'a falë me, i thash. Kur t'a ka falu shtate e tërë, do t'a falë dhe këtë radhë. E, ashu, i thash, e treta e vërteta. Alo, ti do t'a falesh dhe këtë radhë, besoj. Ha, të bërë. Aman, harmoni, harmoni. He, me gjyke. Orba, korba. Kush ishte me kjo krye kuqit me? Vidit, vendri, e. E, qëto është e bëjua? Talin e qupave, që do mështë e madhja, thash bërë. Se me qka e madhja? Se qupën e madhe, vajza e ka me burë tjetër. Ishte bizezmena ju. Po kure mori vesha, ishte 7 zanë, qartë bëndë. A pëse suat i që nga kurvë? A ne?
Më s'fali shumë për shumëndime të kam. Të lutem shumë. Pa vash. Së fal, moj, së të flas me asë në këtë botë, asë në botën tjetë. Pa vash, me si me dhe i lefëmit kulupan me dy barqe, si. E, pa shuj, va. Po ti me katër, moj. Katër bura, katër barqe ke patur. Si bom të sikur. Po ti me nëmëron barqet mua. Am bluje. Bluje buqen, atë të besh. Korba gjevovitës, të ta gjithë. Këtë vitë tur, këtë vitë. Fare, 10 ti provoj të 10. Po lere më se është me halë tjetra me, mos e qmendë me. Lere më se me rrugët qupa me. Fali me qupës të këthet në shtëpia tjetë e burje, e të fëmija. A që mirë kure fala i shkreti, këthehu atje me gjithë. Po jo me kur nuk e donë. Ua. Moj ti, qupë. Nuk e donë, moj, nuk e donë, se dori me tjetrin, ajo kur nuk e donë. E përzurish. A di telefoni prapë. Kush është me qupë? Pa e më në e bere telefon sot me. Alo. Kush është me? Si? Qarë theme? Ktheu në shpi. Merë treni dhe ktheu në shpi, po të them. Hajde, të prejtë buri me tre qupat atje. Korba, kyqa, ne, kyqa. Qupi treni? Po jo, moja. Po hemë. Duke pritur treni, tha në stacion, njojta një karino tjetër, tha. Do iki me këte, tha. Po ky është karino, mama, tha. Kam parë, s'kam parë, tha, po si ky, tha. E zeza, e zeza, e zeza. Po sa mirë pas karë në dashuri? Gjevojica, për kokë tënde, qupë nuk e ke kurvë. Bravo, falem të e qupët. Jo, la, kona në gjojnë veshë të zotë i ma. Po si tikë me tjatëri sa cion të trenit. E me atje e njojtë, atje dhe i ku po pu qupa, po pu. E zeza, thoj, e zeza. Vetëm, vetëm buri me tre qupat atje. I ka të qarë në shpitë. Të do gjela ty. Ma e ne. Po ha, me gjithë. Po të lutem shumë të shumë, ka marru të abarë, unë ti më nga smonë të shumë, do vetë të qarë në shpitime, të shfryem të ma. Mosu mërzit, maj, mosu mërzit. Korba, korba. A ne. A. A dinë. E me kjuqe, ha. Se mos flitë lartë e poshë për këta halin që më njëti mua, të kejtë që të kam si motër. Budo laqke, aman, na unë haroje, na fti ku haroju. A do njerëz dhja dhe fillojnë. Ashtu të përftë mëta, apo të zhjë dhe shhalën, pa. A, moja. A të qupë që këti të apish në kupë. Ropë, shalë, ropë, namë që o visë. Nga në mëte, të nga. A, që së të vjenë të. Ka më po të vjetë telefonin. Ha? Na, e, poli. E me, më të raqbënti. Kysh me jeme. Që gjevojës më vrija, më pyët me. Eh, kusurët që kanë zënë Gjevojic ma vrinë, qupa që kanë Itali. Me tre fëmije la burë ma vrinë nga krye vidi, i përëndyje me një italan në shkarinë, ta. E mori vesh italanin që kishe tre fëmije, e zbojnë a shtëpia. Vajtin me stacionit të trenit, një italan tjetër është më karino se karino a i parë. Edhe iku me atë ku me... Po qa bërë mërë të lendare grua, qa bërë mërë? Me bërë e këtu që maj, budo lafin. Merë me telefonin këtu si po flasmi më... Po, ato tha jo më, mos ma përhap mua lafin në përlagje. Po shokja ime është ashtetit me, nuk e hapë këtu në Shqipëri. Po që të regoj unë? Shumë pikë pitje, asë një përgjigje. Jala, ku do vati se Shqipëria ime? Si një rap madhështor në danë rrugës shëndron, ku shkojnë shtrengata, ku të rahin të shkullin. Për ti, vaditesh, e mes shotash rritesh. Nese, ki është një moment si në duhet qaj, për nuk më vjen për momentin. Për pa humbër kohën e shkuar, le të këthemi në tëmën e ditës për natën e sotme. Jala, cili është roli i femrës shqiptare në politikën tonë? Jala, cili... Dertë sonit, moje mëjla, në dertë sonit, aj ke baje, u është rop të djolit. O të bëft grëpa të bëft, për të e shëfë se kon fillu emisionin, mima të rëzhe me budale femër. Ku shkon, mima, e të e bale, për shishben mi këshu se në marrave, e të? A i thefa, ke fillu me vërtajme?
Po konfinume ti ta, unë në emision të mije këtu. Au, këke sot me këke sot. Po që si sot, këke kom, këke, këke. Këto di lera s'kat me? Po, hikë një drejsh dik për emisioni ham lera. Mojë, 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 hikë se për të ndjeki për mrape. Arti, file, file. Pa, shefa, arti, kape me lidhe këtë gjatë keshe, se më la emisioni për zhims, më marë drejsh një marë. E kafet krenat e në fagot, zdo t'ja di shfare për emisionin. Dresh! Atëherë, rikthehemi në tëmën e ditës, pra si shtam për natën e sotme. Ju kërkëm një ndjes të hapsirë të vogël publicitare, sepse zhona që ndodhi në live të Dajvit. Pra, roli i femrës shqiptare. Pse politikanët tonë përdorin tema seksist, ndaj grave tona? Jalla, a ndihen këto të dhunuara, apo nuk bëmë hish për shtipje? E pra, për të folur për këtë tëmë, sot në këtë pelen tëftuar me mua, do të jetë zonja Puma, homologe dhe kolegja ime, gjithashtu e ardhur nga shtetet e bashkuara të Amerikës USA të myslimshyrit në Washington DC, Zonja Kananari! Karakari, please, Karakari. Ja se traf me gjitha. Zonja Puma, fjalla për ju. Jalla, si ndihet femna shqiptare në këtë? Spari, përshëndetje thethe. Falenderoj për ftesën. Faleminderit. Edhe së dyti, unë jam marrë vetë me politikë edhe politikanë, edhe e di se sa letë mund bjesh pre e provokimeve të tyre seksiste. Kjo naturisht kalohet me qytetari, ashtu si që kam bërë unë, përvërsi se është shumë e rëndë që në rastin e ati që i quam veden lider të majorancës, dhvi një ofendim aqë rëndë, dhvi atje e i pa pik kulture edhe të bërtasit du mara, rara, rara, diçka të tjelë. E shketa me kujë, e shketa me kujë, se e pata pa, bilis, një fillim më duke si kur të të arfi mërë, se të thash ashtu. Për kur ju ngete te, e vune me shpatla për muri, jala për zëtin shishi tha e se majmen. I tha që ate që nuk e qit nga poshte, e qit nga goja. This is a long call. Ta mund që i dhe ljude. Mos më ndërhysh. Jo, ti mos më ndërhy. Më se ndërpret. Shut up. Oh, shiko, të lutem. Pasi të përfundoj unë fjallën, mund të përfundosh edhe ti. Sepse, çështja është këtu që unë e di që diferenca midis nesh të bën ndjesh inferiore për unë drejt meje. Por, nuk ka problem, do kaloj. Do kaloj e gjitha kjo situatë. Kështu që that's life, e thonë njerëzit, Të lutem. Your beauty and your charm, keep it to yourself. Maja për vete bukurinë dhe charmin tënë, se dim që je një Brad Apple, je një mole kuqe, inside out, nga brenda jashtë e krimbur. Të lutem. Ju lutmi të anëzhoni këtu, zonjat nderuara, të matë që shpuara. Mësë më bëni të ndërpres emisionin. Ju kuftu këtu për me folë për zhona shera, jë për inate politike që shkejnë një një në maqetërën. Shut the fuck up and drive. That's it. Përgjishën i pitjeve të minja. Për zënja Puma. Falem dhe rritetha. Unë do të thoja këto në fakt që arsyeja e largimit tim nga politika kishtë të bënda e pikërisht me një qëllim të tjil. Me rritjen e figurës femrore në vendim marje. Ta pëftë zëti halal. Për shkotë skepë. Dhe në fakt unë jam përkushtuar së fundmi 100% në këtë mision. Edhe nëse shihni edhe akademin time, atje kemi rreth 2000 vajza dhe gra, cilat aspirojnë bëhen dikush në jetë, edhe që më kanë besuar mua këtë vi udhëheqëse. Bravo. Please. Miss Ethe, can I say something, please, lutem? A mund të them diçka, Danisa? Pa tjetër. Sigur që kjo është dhunë kundrejt femrës, lutem, Danisa. E mbaj mend kur lideri Partisë Demokratike Sali Berisha, do you remember that time kur vajti ofendoi zonjën e nderuar prokurore, i tha që ti e tha Boulevard Beach. Lavia Boulevard, lutem tani. Po. Edhe herës tjetër, nëse if you remember that, kur ai vajti ofendoi zonjën ministre që i tha ti ke një tregullim falik, tha dhuron organin mashkullor, please. Një sekund. Shiko, se nuk jam aspekt dakord. Ajo, në një situatë të tilë ku ndodhë doktori, naturisht që ajo ishte shkaku dhe përgjigja thjesht
një pasoj. Atë lutem, tani këto shkak pasoj, let it for another TV show. Lej për një emision tjetër këto tani se. E dim shumë mirë kush je ti që vajte me Lul Bashën dhe Shaje Berishën, por tani që të paguam Berisha apo i bën fres. Të lutem, everybody knows who pays Nora Kelmendi. Nora ne Kelmendi e dim kush e paguam. Po shajë. La gapin gjithë to parata. Shikut tani çfarë. Ku i merr? Pushami atë, te tot. Te kanë. Pushami atë. Pushami ta lini inatet personale, thash. Ne felin për shetër temi, më dini inatet personale. E në asta tora ti të thelis me ta qirje Berisha. Më se felin më për Berisha në ashtu, e më e vesh? Ha, e se te ta dhash geqis, se te geqishtë në di shumër, se... Ma me në ti, geqishtë, nuk e më shumër. Miss, të the, please, lullë të shi. Tani jam keftuar për të dhënë my opinion here. Shaki my opinion. Për të dhënë opinionin tim. Po, atë është ato opinionin tënd për femër shqiptare, jo për inate personale. Tash të lutem tash, po flasim 1 versus 2, 2 1 kundra 2. Po. E tani të lutem tash se unë nëse kam fare problem, as më intereson fare, se unë kam qenë edhe në panel me 40 people me 40 persona, edhe kam ditë si ta menaxhoj sepse unë jam rritur në Washington DC, të lutem tash, okay? Ta merr ku je. Edhe dua të them që Sali Berisha s'po organizon mirë tash. Ai s'po mblet dot 40 njerëz, 40 people nuk po i mblet dot. Po që po bëjnë tash i pohidhen nga kajgjullat si monkeys, majmuna tash ti. Që jemi këtu zush, kjo isni se zu. Që do, më vjen shumë kesh për nivelin... Jo po fali një sekund, se po dalin njerëzit edhe po, po na e quajnë këtë all over social media, po thonë që kjo është revolucioni karikime. This is a ass revolution, yes, yes, it's a ass revolution. Kjo është një revolucioni pra panicave. Tash i kjo, më vjen shumë kesh për nivelin o cilin e banalizon gjithë situatën. Shpirti, zemra, shiko, në, si me ndonë ti, qa duhet bënde tjetër opozita në momentin që ti i mohon që do të drejtë kushtetuese? Qëfar duhet bënde? Can you answer of me? Of course, I can answer, of course I can answer you, please, come on. Të shi, unë i kam thonë në Sali Berishës i thashë që atërë, mos bëj koalicion me Ilir Metën. Ja ku jemi, tani le të shkoj të paraqitën prokuroria të si qesho, të përgjigjet për all offers, për të gjitha aferat të përgjigjet, në regu? Dhe tani kemi Donald Trump, okay? Donald Trump, ex-president and the next president of the United States of America. Që po bën Donald Trump, që po bën? Ka 6 muaj, 6 months në, in America, që po shkon nga një gjukat në një gjukat, okay? Edhe, sepse të gjithë jemi për para ligjit jemi të barabart, okay? Se që po bëjmë ne këtu po grisim breket dhe për kanjla. Do dalim të bëjmë shopping për breket këtëre, për që është këtë? Asta tara, me tash, asta tara, te ti të thelis me të ligjit e në gjëktu. Mësë fëllë më ashtu për Berishën, se për kokën e mamit. Për kokën e mamit kom me të shqit për jashtë api emisione. Mërë vesh, është mërë vesh. Ha, se ti tur për një krejën. Ti fësit dhe të më fëtë. Miss, tete, please, lutëm ashtu, okej? Unë nuk kam ardhur këtu fare të bëj violinë shoqëruese to hear your melody, për të gjuar melodin tuaj. Okay? My mission ends here and I don't give a fuck about anything. I don't give a fuck. I'm gonna leave. Fuck you and fuck you and fuck all this. Ik mi shtukën e debile femën. Nuk i thash bëllës për fillim ta kishte marrë me fshes, ta kishte hëtët, ma kishte shtuk piktu. Mërë të udjel, më sri beqare, mërë të udjel. Ora, ti pa u thash me lidhe, oj bëllë, për ku shkon mi bëllë, të e shëfë si jemë në emision? Për me të hejme, amë thirë, ti thetë, ti ribelen, as ke marrë ala? Për nuk thera, mi nuk thera, kisha laf, isha shtu me, për ku shtam, ora, ti për pse mërë ma fete këtë mërë, na thash lidhe këtë gjotë, kishe. Për preshe emisionin, preshe emisionin, ma dreshi. E thefe, emisionin të prishin që ajo si iku. Takohu në diellin e pasdites me mua Inger Singer. E sot kam kënaqësinë që në diellin e pasdites të kem një personalitet të padiskutueshëm të historisë së popullit dhe kombit ton. Hero i popullit. Dy herë. Si që kuptuan dashurmish, gjatem një asonte, gjatem e mirë se erdhe. Faleminderit shumë për kënaqësi dhe për mohimin që të vinë në emisionin tënd. Tani jo bën anjë, kam qenë dy herë hero i popullit dhe një herë hero i punës socialiste. E kofta i mirë. Por sonte, gjateme, më rasin e 8 nëntorit, të ditës së krijimit të Partisë Komuniste Shqiptare. Të themelimit Partisë Komuniste Shqiptare. Unë jam njëna themelus. Ti e një nga themelus. Unë e kam shtyrë shumë në verë me zorë. Hajë do të themelam sot, se do në të shtyrëte. Falja unë. Dhe me këtë rast, gjateme, ju keni botuar edhe librin tuaj
Kama Sutra? Kama Sutra komuniste. Po. Që se të kesh. Në fakt, në gjë, të të shpengojmë. Që është ribotimi tret. Ah. I këti libri. Libri i botimi pare ka 69 komunist. Po. Po të shpengoj. Po shikon në shqit, Allah fosë në ty, pse e kam vendosur e. Ok. Ne komunistët, gjatë gjithë kosa kemi futur njëri gjatrit. E kupton? Mehmeti ja futi Beqirit. Kadriu ja futi Mehmetit. Ramiz ja futi Kadriut. Ramiz i shptoj pasaj se... E dhe unë pasaj që i thashtë shumë të nverë, marove ka qishte dhe... Marove ka qishte. Kështë që për... Se që ta marrë gjveshti... Unë nuk kam qenë hero kotë. Se në qovë se ka pasë që kanë luftuar me ardhë, unë kam qkrirë këtë trupë. E kam qkrirë pra dheu, për Shqipërinë. Qa la posë e të për? Qa të shnore ka patruar? Qa posë ma i të kam marrë? Qa teme? O të... Do flasim për librin apo për... Po për librin, po të dregoj për librin. E këtë gjitha të shkruar këto, e... Allah fosë unë, këtë tërë aty, shkruar e ke. Okay. Sepse unë vija në dispozicion trupin tim për armik dhe për traktarët. E kuptoj? E kuptoj. Të ka pasu një trup të bukur shumë, ka qenë shumë. Tëtë partia, ti të të shokojnë verë, je hero, do nga që këtë muhabet. Kur dilin unë për rrugë të Tiranës, pa një qindë fëmëra në mbra, pa nuk besh muhabet. Qa thua, që të e ka libra aty të shkruetur. Edhe kjo është libra. Kur kam kaluar njërë të shkolla femërore, u sabotuam pësimi. Apo, o që pa tisha ti ma të ko, e që me du të shkulle lesht, të thoshe, o teme, o ti o vdesh. Po përkë të thoshe, o një njëri jam. E ku të në paja. E diti me që pa që koloneli italiani simit, Franco Qushaj, vrau vetën për mua. Si për ty? Për mua. Franco. Gjate me, si një mashku vrau vetën? Me këtë kuptove. Ma shi, Franco që kolonel. Po, okej. Ne donim të vidnim shtypshkronjë në italiane, një si të guri. Ta një gjbesh, që të rikim vëmën një Frankos, unë zura dashnore grua në Frankos. Gjulia. Jo, gjateme. Gjulia një boja lësh, një se shka në italiane ajo. Që pas asaj, u relash unë Gjulia se e kuptoj që unë e kësha detyrë. Doli dhe filmi Dispartamente, Gjulia. Për këtëra! Për këtëra! Ndërkoj që unë isha me Gjulia, njësi të kërë i vodi shtypë shkrojnë, makinë e shkrimit. Kam bërë hatara, kam bërë... I kënë libër të tëra të shkrojnë. Janë të tëra në libër, o? I kënë të tëra të ati, i kënë të gdendura. A, mira, mirë, se kam lëftuar me Italane, me Gjermane, me diversante, o por tem luftra, lufta ndej, dashnore këteja, o qëllë fote, më shikon mua këtu në shi se jemi i kësute, më përqenë emisionit për qëllë qate. Falem dirit shumë, e vlerësaj. Unë ati qëpe, se s'ka t'gjuar mi, e ke libër të tëra të shkojtura që atem, le? Shumë kurioz, do t'a lezoj patisë. 30 vjetë kam drejtuar partinë dhe Shqipërinë, popullin. 30 vjetë. Që vurë këtu. Se kuptoj, gjatë e me sikur e ka drejtuar Enver Hoxha. Enver Hoxha, po Enver Hoxha në 70 në goditi diabeti. Papi i mori me ndjetë. Pa të kujtoj që fiste për qartë të ko, qartë e bërtin vitin 1905. I thola unë doktorin Kena Franca. Më tha mua, kjo nuk betë me. Aman, më tha mua i po partin. Lerit thash të ashi, meru me vete në tërkova po gradecu në ta. Hidhë thash, pusho aty, shkua i vepra. Rushovi në gjuj para ti të në këto bulan liqet, këptan e pa e kurse e Shqipëri e drejton. E pastrova, unë pastrova gjithë armiqt. E pastrova? Pastrova gjithë popullit shqiptar, qa ishin armiq, i shova të tërë, i shduka. Breslënsa. Ti e beson që shoku Enver kishte, se se kam treguar në asnjë vend, e kënë liber të. E shkënë liber të e kënë liber të. Shoku Enver kishte 25 vjetë pashkuar një Gjirokastër, kishte frikë. Qa thu, pse, nga kush? Po sepse ishte qërqizi, e ke parë qërqizin ti atë? Po, e kam parë, edhe ishte me armë qërqizi, me kobure. Ja ju tek qërqizi të me qëllon, tha. Këpëtanë, që më randa, shurme? Të qërë matose qërqizi? Ke vatur në njën Gjirokastër? E ke parë qërqizi një vador në mbrapa? Shko shikoje, nuk ka armë. O, dhe poze, edhe bajti shokë e nverë Gjirokastër, atyre, ti u thamë ka marë mali për ju, po që bërë e nverë djali e se në plasi, në mori se në pashtë në plasi. E kështë të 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 pastuar dhe kinën. Edhe kinën. E kënë libër, me kënë libër. Edhe kështë në libër. Edhe kënë libër dhe kam bërë, unë qamur. Po kinën pëse për shumbu? Ma u ceduni, vërit që mimë për mua. Nuk e disa milion lek kineze. Për mua, që të më vrisin mua. Po, o gjallë o vdekur të për mua. Se unë kisha dashnore qupë në maos. Jo, edhe... Gjateme... Ajo kisha një emër simpatik. Ku, oho, oho. E kisha emërin.
edhe unë nga që e përmendja shpesh e minesaj, e këtë kuptoni njerëzit. Hu, aha. Ja, thua e ti për shumë disaj pa ndërprerje? Hu, ha, e shikon? E shko si këtë kuptoni njerëzia, to të ta për emision, po bëjnë, qa po bëjnë. Po e bëra kinë në ama, po e dhe gjitha jo kinë mos në epte dy pampora me oriz, va që në kjo, treta. U treta pas qupës maus për dy, për dy anje oriz. Aty t'nge li mendja, e? Po, tani janë bukra pak... O, moj, qupë, moj, ashe, unë aty e kishe mendit, po... Ja, që dërë... Jo, në prapër, se kam qeni stop që si në aty. Si në aty. Gjallëpër, gjallëpër, më thoshin te me gjallëpëri. Si gjallëpër. Më thoshin... Unë e kisha pune, kupton, ashe ti... Unë nuk shkarkoja emocione, me... Ishe lufta, jo. Unë shkoja me qupën e maus, këte vinte orizin a kina. Atoje, luftoja për atë bërë, për kërëmi. E, mira, mira. Gjateme, gjateme. Të të pjesë për ditë shka, më kuriozoj. I ke libër tëra të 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 tëra. Po, po, e shikoj, po. Më kuriozoj në ditë shka. Në gjdo faqe libri shkët, e kam pensionin 1.200.000 lek. E, po sa të kem? O, që kam, më kam shkët aty, se të dëtimi të retë ty. Në botimet e tjera e kam pasu më pak, pensionin ashtë i kam 1.200.000. E, më e qëtë, më e qëtë, a, ka më e qëtë. O, gjateme, gjateme, po shumë të bukura historit edhe me... O, sa kam lëftuar, më tjeve. Sa kam lëftuar, e, sa kam bra... Nuk lodhësh, gjateme, a? Shiko, shiko kalët. Me tomatik, me mitrolog, me pistolet, me të tëra. Po, që s'kam lëpra vra italiane, jermane. E, me duar të tua ke vrar, gjateme. Që lë fose? Po, në luft, për qa dile una, për ko që fiche? Ti, Gjermani, unë kam vrar në beten e tendës qypi 300 Gjerman. Vetë me dorën time. Në beten e mushetas, atë kam vrar një 200 ca Gjerman. Vetëm në Tiran, kër shliruam Tiranën, unë kam vrar me dorën time 2000 Gjerman. Një në Perrana, se do shqipra 2001. Ate, mërajt, ashtë të birkeni. Ti do ikës në Shkodra, talë gjashtetit, dhe kur të darë zëmarsh telefon mua, këtë të shfalë dytë e shlirimit. I krajim, në të kalohë Shkodrën, mori telefon mua, kalova, njëse në nëntori që dytë e shlirimit. I ke në liber të tëra të Shkodra, po, që Allah pozë. O, mjë që të jetë, o, ja, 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 ja. O, që të me, po, tani, shumë të dashura pas ke pasë. Kam patur. Jo për të bërë qefin ty, po kam patur. Po një numër, për shumë kështë për afërsisht. Po kam patur plot, se kam patur edhe shqiptarë dhe të uaja. Edhe shqiptarë. Po si pas interesave të populli, këmëtën e baja. Unë kam pasur për shembull 25 dashore nga fjeri. 25 nga fjeri. Dy nga Gjirokastra. Ua, Gjirokastra pëse ka që pak? Po, Fugarallë. Ka di bërë, puti, me pa i zede. Pasa kam patur edhe të uaja, italiane, jermane, amerikane. Kam patur, kam thënë, lafozur ty, Gjina Lollabri, Gjidëne. Ate ramet pasë me shkret me limo rën. A që ka bërë ajo për mua? Ka të fit me lotit. Oteme, oteme. U iku e në mua, qëllë a fose, kam qenë të meri gjallë. Unë njëse mund ke pasur aty diku 2000 ca. Rekord, rekord. Lodhësha. Lodhësha, po kuptohet ke asë njeru kam tënë se oteme u lodhe. Sepse koha ishte për njërëzit punëtorë. Jo për dëmbelet, dëmbelet nuk gjenë ko. Unë para dite luftoja armite jashtëm, pas dite luftoja armite brendshëm, natë luftoja me dashnoret. Kalla dhe fose, kam qëtë, i ka në rrimë për të shkojnë për të tërën ko. I ka aty fakje më fakje i ke. Wow, ja u sugjurëm të gjithë veta, letë dhe një. Ta në zojnë aty, do shikojnë veprën e vërtet, se unë e kam pasur pseudonimin Luani. Ujkë. Ujkë. Gjate me ujkë, në fakt me gjith 1 milion e ka aty të shkrojtë, ati në frutë e ke, 1.200.000 lekë, e, pensioni. Plus, e ke të shkrojtë, ati në libre, e ke dhe veç kartës, bankës, që kam aty, e. Gjateve, je i të mërshëm? I të mërshëm jo, se do të këptojsh ati që përse filozofia është kësho. Ujku dhe me një dhem tjetë me goj, mbetet ujkë. Gjateve, ishte kënajsi shumë që të kisha në emisionin tim, uroj të të kemë për sëri, edhe të mirat. Po atë nuk e lezove në funda. 1.200.000. Falem dhe i gjateve. Ishim me ujkon. Fuat Gjombi ka vendosur që shtëpin e ti në fshat në Pordhës ta kthej në një bujtin e të mirëpres turist edhe miqë. Se si do t'i mirëpres a i, bënd pa mundurën që ata t'kalojnë në një fundjavë sa më t'bukur, një qëndrim sa më t'bukur, po edhe të dalin nga monotonia. Se si i mirëpres, e shohim tani. Baba, që ishte gjeja aty këdera këshu tabele madhe, welcome.
Je zate do dje, nuk po jime ashtë pitande. Gëu? Po vjen dhe këbojtina e fua qëmbit. Që dhe fësë? Kërë? Kërë nuk përme pëjtin nëre? Kjo zotë. Gëu? Po anë, po mitoja une dhe thash. He. I përshamu se përme një pëjtin e thash. Që dhe fësë? Fitojmë lek. He. Lek të madhë po tema. E dhe, vendosë, ti e dikur vendosë onë? Pa pa. Vendosë unë e dhe, a që bërë ajo punë? Jo, ku bërë. Që dhe përme të shire, nga të erdi kjo ide për pëjtin ty, se nuk te kuptoj njën ty? Po që ka për të ardhë ide, maj? Po me përmejtoj a umë? Je. U mejtoj. Po e mora vesh. Po ashtu, e dhe ashtë të be, të fitojmë lek, të vinjeres. Lek? Po are. Qysh do bëjmë lek ne, apo vetëm se kemi ven atë tabelën aty e do edhin lek njerëzit për tabelën e re? Po, mortja që sta aty, po, t'ja fut ka ti me dreq. Qa kere? Po pëse, qa kam hapër unë, kisha gjamije. Ta vinë turistuj, më. Jore, jore. Ta vinë turist dhe huaj, ta vinë na Shqipëria me gjerë, me airportzën, për si, ta flenë këtu e, ta hane, ta pine, e ta i majmë lekë. Qëllë e fësë? Po pëse, qa ka lagji me dhe haki ju më shumë zeneve, që ka na përbujtina? E, edhe këm parë televizuar të. Po si, këm parë televizuar. Për mire të akord, po këta do vinë, do ashu, po da do hana, do pinë, kush do i bejtër këtë gjera? Una. Ikre, ike. Ishin e ikeri. Ti. Janë e une. Që të ju beshre? Në ka marrë dorën të rapi gjelës, une. O, që ka rapi gjelës ke ngrenë pilafëre, nuk e këtuar. Kam ngrenë, po edhe kam mejtur. Pasaj pëse, që me, vedhe pilafë kam hengur, une? Jo, ke hengur dhe qofte. Këtë hengur, mërë. Ma degi matë, me vjesht ti. Kam hengur e qofte, kam mejtur. Pasaj që ka pilafi për të be? Një gotë rris, që gjalpet e jaku be. Be? Me hengre me si pujtinëm duke që pa fillur. Po mire të akorta, i ke bërë të lajmërimet pak të në përkëshur, rjetë të... Ore, mi ka bërë njëpë që mua të tëra. Kanë zirë në Facebookur, në atë, qashë. Tak, tak. Êshtë tiktokere. Jebe tiktok. Të akortere, po unë qërë do bëhe këtu të që pujtina jote? Ti do dhite është me lek. Vë? Je. Të akort, me lumë të mua. Hare fuat për nëja, u bere dhe nga këtë turizëm atë keqen e... Dera. Që taj? Dera. Shpete se turist. Janë të huje, djut. Janë të huje. O, ajdeni. U, erdhëm. Ajde. Mirë se erdhët. Ajde, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Po qysh je? Aje mirë. Nga shpja. Atë burë, që ishe ke? Mirë, falim dhe që jeni. Mirë. Ajë, bujtina fuat gjembit. Po, bujtina fuat gjembit. Unjëni. Mirë se erdhet në bujtinen e fuat gjembit. Jesh me emër në të airportzën, të Shqiprin, edhe më gjerë. Pa. Në të zonë. E, i tonë bujtina e fuat gjembit, pikop. Ja, hu, një soje. Asa mirë, betë që erdhet. E, do kërnaqen i këtu. E di si ja pa ja. Po ne morë desh një kjertë, he? Po, pam lajmërimin Facebook, shu që thamë... Samir! Pa, për të pyrë monotonin, pa. Për të pyrë monotonin, pa. E, qikon e kom parë në Facebookur. Ne! Ju Gjerman jeni. Jo, një Shqiptar. Shqiptar. Po, e... Po. E... Lokume kjertë. Që? Urdha? Welcome. Do ku me veri mash, eh? Welcome, atë pëthoj e lafi e tabelës. E, prapo, welcome. Mirë se erdhët. Falenderit. Falenderit. Jo, mirë. Ju, këtë të pjës. Ju të flini bashka, po teke teke? Bashka. Po ne imi qitë, bashkë do flimë. Bashkë do flimë. Bashkë, jo, këtë, që do flimë bashkë? Bashkë do flimë. Bashkë do flimë të dy? Jo, bashkë do flimë shoshë. Ne të dy, jemi të qift. Jo, ko që thash për të fyre monotonin, në taj thash për të një. I për jam burre grua, do të kem bashkë, nërmali. Për monotonin të këtë. Tualeti, ku është? Qa tua? Jo, unë s'kam, po që, lyesht ti si puna grave? Jo, tualeti, banjo. Dhe ce, jare, o baba. Ale, jare. Ale, Gjonash. Urda. Që thënë ju, unë jam edhe doktor. Kuptoj. Nuk duhet ta mbash kurrë. Po. Asë njerë ujtë e hollë. Jo, gjo mua në që. Nuk duhet ta mbash se ajo të bën keqë për prostatë. Ajo të dëpson muskullin. Êshtë një muskullin fshikës, a?
Më kuptoni? Po. Ajo të bën shumë keq. Edhe të shpëton ujë të holl, pastaj nuk e merr vesh nga të shpëtoj. Dhe herë papa, njerë, të poj. Jo, po pandai themu. Unë po e mban dot. I e parasysh mësoj se dhe po qesë ke nevojë. Tualeti? Kish shtëllë. A, dhe hele, hele. Jo, do dalësh jashtë. Do dalësh ti në bord. Në bord e ikësh në fund të borrit. Po. Fund të borrit. Do shkosh në ditë dritë ndezur. Vetëm menjëherë. Po, po, po. Vetëm menjëherë shalea. Po. Po tualetin jashtë keni ne, nuk e keni këtu brenda. Jo, e kemi lënë jashtë për të thyer monotonin. Andaj. Po. Hajde, hajde. Po çere. Se ke lidhur qenin re të shë angri turistin. Hajde, vlo, hajde, afro. Po të që për të angur është ajma. O i ishë për të thyrë monotonin e vlare. Nuk të hafë. Hajde, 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 të qoj unë, hajde, hajde. Jo, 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 marova, punë fëndit. Ki që marove e punë? Sa shpjen marove e punë? Po mbaroj, po ne erdhëm për të qetësuar, jo për të shqetësuar zotri këtu. Jo, po nuk të ha qeni muj. E shmisor shumë, pa mera. Po do në vënaj. Jo, nuk të bërë, unë po të jemesh për të styrë monotoninu, unë përëndaj dhe... Pasaj qeni që lirë nuk të harë. Ma shi, mos a shukë, shu, dhemi njeve. Qa do një të bëjë fuat juve? Për të herë. Marim një përshesh me pulë fshati? Me pulë fshati, shumë, ja. Ah, pulle, shkre. Ah, s'ka vajtë mendja për qi pulle, ari. Sa në hajt. Nuk ka pulle fshati në fshate, vla. Qyteti. O, s'ka pulle fshati, as pulle qyteti. S'ka fare pulle. Fare, fare, ka rem, flama pullave, ka ngordë të tëra. Unë shikoj një sorra t'jem pëm, t'jem qiftën t'ja vuzë, bam, t'han, qik mishë sorre. Ne i bërdzol deri, ne i diçka këshumë. Urdha? Nuk kam ish deri neve, e si fshat. Nuk berë. Po mirë, mish qingji në hell. Keni? Po, kemi. Po shumë mirë. Po, qingji aty është, po hellin ka një dy vjetë që nga kanë vjetër. Po, qëfar mund të përësisim tjetër në këto? Turshit, salaturinërat të ndryshme? Ku ka are? Ku ka, më pëthemi ka are një hengër bushka? Na i lakror, na i diqka. Lakror? Asë, po djath, djath. Kur vollën hellin, vollën e saqë. Ska? Be një pilaf, dhaka. Gjona që, thoni mua, dhe përshuat ti mojë, kjo është menagerja ime. Po e qësa e ka marrë dhe ishim bunë edhe, në gjori mune. Mirë se erdhët. I them shefi të unë. Shefi? Po. Pse keni shefi vë? Po pa tjetër kemi shefi. A, për shumë i? Po, na e thrit të vitë, të komunikojmë, të bisedojmë e të dhe të napo. Po, unë jam shefi. Por dhe? Unë jam shefi. I e shefi? I e shefi. E bejnë që jërë pasire pë Një pilaf, po hajtë shishëm, po këshu pilaf sade. Sade, sade? Pilaf shati, pasgje. Pilaf, unë po tem, që kur të provoni, të uvi kejsh të kaloni poshtere, të mbani tërkos në gojë. Hajtë shishëm, të akorde? Po mirë, na e për një pilaf, të provojmë. Gjo, se ne këtu jemi edhe këshu me muzik live. Me muzik live. Ti, Dina Vjelle, që kësull në bëramit shpetu të përfremroj këtu. Në është ti fet, e merë Dina Vjelle. Uësullo! Hajde rëvua se të një punë! E tu befësho, hajde! Vjenë sulua me veglat në ashi! Asha! Bravo! A, do ne, oke. Uuu, bravo, Sulu. Vëtë të lumë të re. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Gjëve me Dina Vjelle. Ha. Po duan dhe kënë këta 5 milik personi, thojo. Miro, mirë, për ishë në shi. E rës tjetër, hajde me vegël tjetër, e? Haj. Talen. Shumë i mirë, është ma i mirë i përbës. Ma i mirë. Uere, papo! U e sharizi, maj? Uuu, a i pak që ishte e bere ti pilaf për vetë ndje! Sa, thaj, maj? Do hani, apo që do të flini gjumë?
përshëndetje, miqtë e Radio Pojanit, Radio me ndjekur në autostradë, që dëgjohet edhe në ditën me shishë mirë, radio që kap gjerë në Berat. Sot me mua në studio është Melo, si gjithmonë. Melo, si ishte dita jote sot? Ure, këte emrin tim ti, se më tha dhe luftari që parë mua, si pa qefe, thua atire, kene problem, pasërën që ta shime. Jo, e, mi. Dita i me ishte amanëre, mos më pyet shma kujtovere, si mos më keqa, ma, se e filloja i shqiu i madhe i gjyma i. Bo, ngere mjo në trafik me luftarin, po të themre, na i ku mendja, as kafe, spi vazot, as gje, disi jam të ashti, jam dhe, nuk më flitet me goj. Gjove ti me mbrostarit, mos më folë sot, se disi jam me nero sot. Po për ti radion nga shkia 5 minuta më keme, ke, pse me luftarin me makin tje, loskot? Ure, se ma asaron ti në njerë. A jam bere famshme unëre? Po. E, ke par njeri të famshme ti të eci në kam? Ta, marri vesh këto, se të jesh VIP nuk është aqelet, në regull, gjove ti be. Po, priti me dyer në radio ti u bere e famshme, priti se ka pun të bësh e famshme. Pse në se bërë akoma e famshme unëre? Po, jo e si e bërë ti e famshme, ti s'ke bërë akoma një skandale. Oho, ka VIP-a që bërë nga 2-3 skandale, 5 skandale në dite, si u bërë ke kështu ti ka shkollaj pa skandale. Duhet bësh një skandal të madhë, pas taj bësh VIP-e, që bësh e famshme. Po, ti e di që unë e ka bëndër, rritë e pepë, këtë pepë, ka bëndër, ti e të prashtu. Be unë një super skandal nesër, po të the mu në qendër të mbrostarit e marë zvarë atër të shmendurin e shtri edhe le kokre në amë, s'më bëhe vëmë, të bëhe vëmë, të bëhe vëmë, të ke pëtë që ka famë, po ja e kapi atë të mbrostarit ti. Po e diti që ka njerë që bëjnë nga 5 skandale për të mbajtër famën, a e dikte ti. Jo. E, po të pëti ku famë amore fund. Po që thua ti? Po. Po ti, kështu si thua ti, bje që unë për një muaj të ratë të fshatin, ere. Po, skandal nuk duhet me pa tjetër të rash, moj. Bene gjera tjera, po duhet ta mendosh. Ka loj skandalesh. A, qa shejtani jetire. Pa, se pa pëlqeti, po, tiza, pa pëlqeti, pa. Kam shumë qef për zotën e malë, po ty kam besim që do me besh të famshme. Hajte puth një shikë, se kam përzemë, për zotën e malë, kam përzemë. Vazhdoj me emisionin në radio, po janë i radio me mirë në autostradë, këtu me mua dhe me Melon si gjithmonë, dëgjojmë i gjerë në Berat. Tema e ditës për sot është përse vajzat nuk po martohen me në fshatë. Po qesh kjo zhurmë këtu, nga vjo kjo zhurmë? Pushore, pushore. Po e njësi grrrr grrrr. Ka, qesh kjo zhurmë? Pushore, se janë zorët e mija. Po janë zorët e tua, largohet që mikrofonin ti se e shkatrove fare, e gjëhet njësh dhe me vibrim. E po që të bërë, se uftova që këmë bremë. Po ti, ma më dilni përshi. U kam një njoftim, re. Fut edhe njoftim. Njoftim, janë gjetur një palë syze me gjam të bardhë të posta në Pojanë. Kushi ka të vi këtu të ne dhe të nga tregoj një foto që ka me syzet. Po, ndërkohë që presim telefonatën e parë për temën e ditës, vazhdoj me showbiz. Shokon Lady Gaga me deklaratën e saj, jam penduar që e kam shitur shpirtin. Qare? Që të atire? Lezore pa mamë, qërë të atire? Që ka shitur kjo? Shpirtin me. Si ne ka shitur shpirtin, që qa esha jo? Me kuti kartoni e ka shitur, pa dim gja unë si e ka shitur, e ka shitur. Pa ikti, se domate e rato që ishesi me killere. Radio Pojani vjen me një urim special për këktarin e madh Elton John për me rastin e 30 vjetorit të martesis me burin e vetë. Qare? Jurojmë një jetë gjatë dhe me trashëgime qiftit, të jenë gjithmo të shëdeqe me plot dashuri. Qa të atire? Qërë thashtë? Qërë buri, me burë është kjere? E, me burë, me burë, që se ditje? Qa të martuar këtare? Po, të martuar janë. A, nare, e ka fmi? Ka, me fmi, si s'kanë. Qërë thua atire? Dy fmi kanë. Qyqa, po që shi bëjnëre? Po nuk i bëjnë, mu i blejnë, mu i blejnë, ati i blejnë. Të shkullesht e kokosore, qa bëjnë? Po mos i shkullesht fare me i blejnë edhe i blejnë ta mamë si që duan me, duan flokun të zia, të verda, si kjeshila, blua, këshu funksionome. Vazhdoj me showbizin. Vazhdoj. Detajet të reja dalin nga ndarja futbolistit Neymar, që luan me Parisin Gjermani. Po jo Parisin Gjermani, moj. Are, qarë? Paris Saint-Germain, moj, është ekipi Parisit, moj, e ka i Arabi. Po i që me nërë forë, e tjetë pa shumë kam bapin e ka. E mu bëvo mua, që me betë vë mua nese. E i që nga ndarë me modelen e famshme. E shë ndarë? E, u modeli a shprejtë se futbolisti ka trahtuar 92-je. 92-je, ka trahtuar. Qarë thua tyre? Po, e. 92-je me femrat ndryshme, apet me tjetë femrë, re? Jo, me femrat ndryshme, me. 92 femrat ndryshme, dashnore, aj. O, nene, qarë betë, re? Qa betë? Po qa thua tire, po ne në fshat nuk i bejmë do të në the dy veta përdasëm, jo me përdashmore. E zeza qa skandali, ore. Lera, lera se exagerojnë veta se i bju në bejmë për qikë famë. Alo. Përshëndetje. Alo. Beni, qysh jeni ju, mire? Mire, qysh jeni. Mire, falim dhe, qysh jeni ju, qa mendimi keni për temën? Për temën nuk kam unë asë një mendim, po mora për ato syzet, atë viti provoj unë?
Ze gjuar më duke qyre. Po dion se kam gjerë në njëri. Si jeni, si kaluat? Nga jeni ju, ju lutem t'ju pyesim? Pa e time. Nga mbrostari. Mujt! Këtash! Këtash e dinjë! Gjo t'u ti me! Shtrem se mbrostarit! Që ofse do t'me besh lojra mua, ma thuaj t'ari, mos me bej mua kështu t'me lesh mua e nam këtu me, gjove, t'isha bejur apo jo? Rije mu më... Hajde, hajde, qatë... Po rije mu më... Unë të vi aty në mbrostarit të shkyej, mor, e ti ti... Moj qene! Rije mu më bengë... Bërë e time! Po rije mu më... U shkremsja! Rije mu më... Unë t'ani shkoj në mbrostar dhe shkyej... Rije mi life, moj... As me bejt vo fare, vjet mu gjithë te... Rije mu tash me... E dish me bërë e ajore, ajo më mori dashnorin dy dit paset fejosh a unëre. Qala, fo? E... Po ti pas ke qenë qene, moj... Moj qene, moj shtremse, moj... Bire, moj, bire me këti numri. U, edhe e dipse, e dipse, se kjo ishte 50 cm me gjatë se mua. Qala fosh? E... Po aty aty pas keni qenë. Unë e kape shqyë, ma zvarë mund, për sartë është tri. U, jo, aty aty pas keni qenë. Gjove me, tun, treqi. Ajde se nga prishi gjaku, kjo vazhdoj, pëqik me showbiz të... Aktori famshëm shprehet se nuk ishte në djeni që gruaja e time për para kishte qenë burë. Tani që aje është dëshuruar, e ka të pa mundur që të ndaj gruan e vetë. Qare? Eri. Por e qëlla fosti se në njerës të marrë vesh o ty, se në bërë flak. Jo, e këshu është. Kini, ka qenë burë dhe shberë gruare. Jo, e këshu është. Ure, ka kaluar ulberin apo qa? Më po këshu është moda tani me burat bëhen gra me si këtë partin në bëgjohin. Po këtë pesën këtu qëre këti të bluzjare, se në abit e ti? Po për 5 jetërin e radio po janit me, pse e kam? Ure, qëlla fosti se me meq mendje mua tyre, por e së 3 muaj s'kemi re. Po mire do i bejt 5 vjetë, ure mbaj që tani që kur bejt 5 vjetë ta kem. E, manifeston, do rritem, do bejmë të më dhej. Bejmë të më dhej, avash avash. Po këshu njëse, sot njëse pas njëse ju bere i matë. Do, në aso është në gjena shobizit ja, po? U lere se kam njëtë, skandal akoma motrat e Kim Kardashianit. Qëre? Skandal akoma. Si skandale, skandal, moj, skandal, që është shumë gje madhe, moj, skandal. E, skandal shokon Kim Kardashian. Skandal shokon fansat Kim Kardashian. E, mirë se... Po motrat ku i gjete këti? Po e kam lexuar me event tjetër dhe mu duk si kur ishte aji. E, lexuar ta, mam. Kim Kardashian ha qepën e pa qeruar si kur tishte mod. Po. Po skandali është qyre? Skandali? Po hikëre me gjitho. Po t'ishte qy skandal, unë i bje kësha qene famshme se ha që po paqëruar, are. Se ha që paqëruar? Paqëruar, a. Qëllë afër? Po, are. Se nga që djekin syte? Nuk po djekin syte, po e hengrat paqëruar. Kipra Mishi ishte edhe Radio Pojani për sot, Radio Pojani, Radio me Emir në autostrat që të gjotë gjerë në Berat. Faleminderit që ishin me mua dhe me Melo, kalofshi i ditë bukur edhe pse me shi. Miru plafshim. Radio Pojani këtu ku bëhet David.